Hyundai! Makina, makina, makina! Televizor. 1 milion e 200 mijë. Me lojën 2 herë fat ke fituar 600 mijë lekë. Telebingo. Në Laç 1 milion. Telebingo. Elbasani 1 milion. Në Kuçov 1 milion. 19 milion e 720 mijë lekë. Bingo. 20 milion e 434. Këtë javë në Telebingon shqiptare do t'i jepet makina, pra do t'a japi makinën patjetër. Do t'jen 10 çmime nga 1 milion. Dhurata, surprizë dhe miliona për të gjithë shqiptarët që luajnë këtë javë.